Qësë me Portugalin. Apo më ndoj që tash është të motiv shtesë të këmëtarja Zvicrës, më ndoj që këmëtarja Zvicrës sot ka tregu edhe karakterin e vetë, ka tregu që mund shfaqë deshjet mira. Për këndër këtë presionit psikologik që ka pas, duke ditur se përveç pjesës futbolit, më ndoj pjesë emocionale, dy lojtarë që janë kundërshtarë të majtë një skuadre si që ka qenë, mendoj që Zvicra do të pomë që ka potencial, i ka një skuadër të mirë, duke por që Zvicrës, edhe pse në kampionatet e mëhershme, edhe në prionet botërore, i ka mungu në dash tani sulmues, kur e mbëllë, i cili me të vërtet është ai sulmuesi, kreativ që mbon lartë kundërshtarin, edhe mbon lartë... Komplikon pak mbrojtjen kundërshtare. Kundërshtare dhe kompletë të të që po i kryjnë shumë pu dhe është një lejtari cili në moment kërë ka do të shacilin i cili dhe në bëja sistime, dhe në dëpërtej një kundërne, dhe këtë pasin e funit të futon sëllësi, a mendoj që është një lejtari kreativ që po i dimon shumë. Qka do të pashtë e Zvicra sa dhe mendoj që nuk kem që a diskutojmë se Graniti për vetë faktit që lunë në meni kampionat që është Anglia dhe tëtë dhe me një skadrë të fëqishme, kemi parë që qëtësia tina me topin kërë kini lejtar kreativ në mesfëshorë dhe fanzevë që gjithmon asë një pas nuk e hupë, është gjithmon gjeja me bukur për një skadrë. Dhe me ndoj që një Zvicër e cila ndoshta duhet jetë pak me kujdes me Zvicëra, si dhe mos të mbrojci u krajtë gjallë. Graniti, analisti jonë, Begulli, ka shso e këshin konfirmu që është mirë gjoha me preponën. Nuk ka kur farë dhe ziku. A, veshë, mund të fashë, unë mund të putë dhe ashtë muskone fashë sërë. A, i dhe granit për këtë me fashë. A, fazë dhe të drinje të përkoshme. Të përkoshme. Drinje, bravo. Për që, në dhe që Zvicra do të paraqitet mirë në këtë deshje, tash do të luaj një luaj pa presion, pa nga rkes, do të bëja të luajnë e vetë, do të ashiojnë dhe tëtë. Aja që ka mendoj që këtë ndeshë e Zvicra ndoshta do t'i bëj disa ndushime treneri, mendoj që mund t'i bëj, t'i shef disa lejtarë që ka mund t'japen për ndeshë të që ka më të rëndësishme se këtë ndeshë, dhe mendoj që ndushime të informacion në kësoj lojsh, zdo të nërë selektori bënë. Besoj që këtë do t'i bëj, ndoshta nëse vrejnë që shaciri ka ndoni dëmëtim të vogël, prap mund t'a ruaj dhe të të sepse ka ndeshë atjera që shumë atë rëndësishme. Besoj që mundet me t'i kalu për mi pas ndeshje tjera. Drën të diskutojmë pak edhe stadiumin e cilin u zhvillu kjo ndeshje, stadiumin 974, e që po pritët që ta kemi atë fat me pas me sjellën e këto. Dhe ishte diqka jashtëzakonshme. Unë, kështu, njërë spontane, kur ka dollë kjo lajmë, kam qenë me një miki cili e ka një kompani shumë të fuqishme të transportit, i cili në diskutim kështu privat, tha une, tha, kësha shprej dëshirë që me bo transportin e stadiumit pa fitim. Do më thonë, veç me kostët, sa kushtën. Do dhe me 0-0 fitim, krejt stadiumin e... Sa ishbo kostët, që më la të regojit, sa kishmu? Hala, kështë një 600.000 euro, po. 600.000, më si bovë qeveria jojnë, po që jo, patatina për nërë. I bojmë krejt vashë? A i bojmë krejt vashë? Ja, më si bovë qeveria, pa që unë e me dojnë, për krejt kësove me mjerë dhe i bojnë 600.000 selo. Ja, në, që nuk është që kemi... Po thëm shambull cifrë, është të me mërështë. Nuk është që kemi bojnë në i logari shumë egzakte, për shkak se nuk dhjetë sasia e kontaj